Përshëndetje gjithë miq, ja ku takojmë përsëri me mua Albert Hitaj në një tjetër format mediatik, Newscast, një format më i ri, një trend botror, të cilin po e sjellim për herë të parë edhe ne në Shqipëri. Do të kemi shumë intervista, shumë çështje që do flasim me ju, çështje që lidhen me aktualitetin politik, diplomatik, ekonomi, por edhe çështje të tjera që na shqetësojnë në përditshmëri. Do vim në këtë format pak më sportiv se formatet shumë serioze televizive dhe do të jemi me ju disa herë në javë. Na bëni subscribe në kanalet tona në YouTube, por edhe në rrjetet sociale. Gjithashtu, na shkruani pasi çdo sugjerim që ju do të na jepni, ne do ta mbajmë shënim dhe do ta trajtojmë si temë në të gjitha puntatat tona. Menjëherë pa humbur kohë, dua të futem në puntatën tonë të parë, ku kam kënaqësinë të kem kolegun e njohur, Alban Dudushi, në këtë premier, dhe me të cilin do flasim për aktualitetin politik, por do prekim ndoshta edhe çështje të tjera. Alban, faleminderit shumë, kënaqësi që gjatë kohën të ishe. Faleminderit Arbër që vendose ta ndash me mua këtë hapin e parë në këtë përvojë tënde të re dhe shpresoj të jem me këmbën e mbar. Faleminderit shumë, Alban, është gjithmonë kënaqësi që flas me ty. Albani, përveç se është një mik, nuk diskutohet, por është edhe një gazetar për mua ndër më ata që ka një diapazon dhe është shumë i lexuar dhe ja vlen ta dëgjosh. Pra jo vetëm ta kesh mik, kjo është tjetër gjë që e kemi në të dy. Falenderoj. Alban, padyshim, një temë që nuk mund ta evitojmë për ta folur si fillim gjithmonë, është situata në Partinë Demokratike. Të gjithë na kritikojnë dhe na thonë pse merrni me opozitën, por në fund të ditës është një temë e cila merr shumë vëmendje. Ka interes, ë? Jo vetëm vëmendje dhe interes, po unë besoj që është edhe një shqetësim natyral i shoqërisë, pavarësisht se në cilën anë janë me po themi me mazhorancën, apo janë me opozitën, janë me Partinë Socialiste, apo janë me Partinë Demokratike, apo qoftë edhe me partitë të tjera, por është një shqetësim natyral, sepse derisa kemi vendosur të jetojmë dhe të aplikojmë një sistem që quhet demokraci, që nuk është thjesht një, le të themi, një ndrim, rotacion elektoral, por është një aplikim i demokracisë, natyrisht që demokracia nuk funksionon dot vetëm me një këmbë të shëndosh dhe me një këmbë tjetër gjithmonë më të dobësuar. Kështu që në momentin që ti fillon dhe çalon, ky është shqetësim i gjithë organizmit, nuk është shqetësim vetëm i njërës këmbë. Si shikon këtë sulme, kritika, një betejë e re që duke sigur ka filluar zoti Berisha me gazetarët. E shikoj sulmon pronarët e mediave, por ka sulmuar dhe disa gazetarë. Ai thotë që nuk e ka me gazetarët, por gjithsesi disa prej tyre i ka kritikuar, i ka sulmuar, anatemuar. Unë besoj që ky është një sport jo i panjohur në vendin tonë. E ka bërë çdo gjë që ka faj, e ka bërë Edi Rama me shumë sukses, e ka bërë zoti Berisha her pas here, madje tani është më i rafinuar, sepse ka qenë edhe më brutal kur vinte puna me mediat opozitare apo me gazetarët që i ka pasur kundër dhe që i kanë qëndruar përballë. Kështu që këtu nuk besoj se ka një lajm të ri përveç faktit që sa më shumë vatra tensioni të krijosh, të cilat fillojnë dhe marrin vëmendje, pastaj dhe diskutohen pse Berisha po sulmon filanin apo pse Rama po sulmon fistekun, aq më shumë i ikën asaj që është thelbësore. Pra, fillon dhe shpërqendron vëmendjen për të diskutuar për gjëra tjera dhe jo për atë që ndodh vërtet brenda. Kështu që kjo është një lloj strategjie e njohur, pasi në përgjithësi politikanët, por sidomos politikanët që kanë tendenca autoritariste, e kërkojnë gjithmonë një armik që ta kenë përballë, sepse në këtë mënyrë eksternalizojnë. Po mos ka bërë si shumë armiq kjo opozita, po. Shiko, pra mirë është, duhet. Sali Berisha është një figurë politike, një personazh politik i cili ekziston nëpërmjet konfrontimit. E ka pas në të tërë rrugtimin e tij politik. Kështu që është brenda logjikës se si ai doktrina Berisha mund ta themi që është krimi i vatrave dhe i konfrontimit ashpër. Gjithmonë e ka bërë këtë kur ka qenë në opozit, e ka bërë këtë kur ka qenë në pushtet. Domethënë gjithmonë ai ka dashur konfrontime të ashpra sepse kështu ai le të themi mobilizon dhe sheshon nuancat dhe e ka më të lehtë të merret me gjëra të bardhëzi. Alban, mos është kjo një strategji që ka ndodhur dhe më herët me zotin Berisha, pra e çon në ekstrem tensionin dhe debatin publik dhe ndërkohë më pas vjen gjithmonë një marrëveshje e madhe.
Po, ndodh kjo, ka ndodhur, është strategjia e njohur e zotit Berisha, po varet se çfarë është marrëveshje e madhe tashmë për Berishën. Reforma territoriale ndoshta? Patjetër reforma territoriale, patjetër, po për çfarë i duhet? Patjetër reforma zgjedhore, po për çfarë i duhet prap zotit Berisha? Kjo, sepse unë besoj që gjithë problemi dhe në përgjithësi problemi, pjesë problemit mund të jenë edhe ndarje territoriale, mund të jetë edhe një kod elektoral jo i favorshëm për opozitën. Por duke ndojtur tek retorika e opozitës në përgjithësi dhe e Sali Berishës dhe Partisë Demokratike në veçanti, në qoftë se në këtë vend ka një regjim autoritar, çfarëdo lloj kodi elektoral nuk nxjerr dot fitus një opozit në një regjim autoritar. E vetmja gjë që e nxjerr fituese një opozit në një regjim autoritar është mobilizimi i qytetarëve, mobilizimi i publikut, mobilizimi i atyre që votojnë, sepse është e vetmja mënyrë që ti këtë regjim i cili ka këto lloj tendencash ta mundësh, sepse duhet ta mundësh masivisht në mënyrë që të arrish si thua të xerrosh të gjitha ato dëme që të bën një kod elektoral i keq apo manipulimi apo bashkimi i qeverisë me politikën dhe me partinë, pra njësimi i partisë dhe shtetit, siç argumentojnë këta. Dhe pyetja është, kjo opozit e tillë, a e ka mundësinë që ta mobilizoj publikun, të mobilizoj qytetarët, të mobilizojnë ata të cilët janë të pakënaqur me qeverisjen? Kjo duket se është dobësia e Partisë Demokratike. Të gjitha të tjerat pastaj janë aksesor. Po ndërkohë, një tjetër pikë që dua ta diskutoj me ty, duket sikur opozita po punon mirë në institucione, pra është në komisionet e posaçme që duhet të jetë, është gjithashtu në komisionet e tjera parlamentare, bën debate, por është dhe në terren me protestat. Okej, edhe protesta ne mund të quajmë që është në ADN, është në doktrinën e zotit Berisha, pra opozitë e fortë, përfshin dhe protesta dhe përplasje. Është kjo vërtet apo mund të jetë një tezë, kjo është një tezë ime në fakt që dua të më rrëzosh ose të më pranosh, që zoti Berisha i bën gjitha këto protesta për të shmangur një diskutim real në PD. Pra, shmangja e diskutimit për bilancin. Pra nuk ka një bilans pozitiv në diskutime që ai ka me votuesit e Partisë Demokratike. Është ajo që tham në fillim, domethënë Berisha tenton gjithmonë drejt konfrontimit të ashpër, sepse nëpërmjet konfrontimit të ashpër ai i lë gjërat vetëm bardhëzi, o me ne, o me ata. O e bardhë, o e zezë, o e mirë, o e keqe, dhe nuk lë nuanca të zhvillohen brenda kësaj. Kështu që në momentin që ti ke konfrontim të ashpër, ti natyrisht e fut partinë apo organizatën politike apo koalicionin, e fut në një regjim gati ushtarak, sepse nuk lejohen zëra kritik kur jenë luftë apo jo. Domethënë, kritika mund të bëhet në kupol midis generalëve në shtabin e përgjithshëm, po ushtarët janë ata që duhet zbatojnë urdhrat dhe nuk rritën të mendojnë strategjitë që kanë generalët në kokë. Kështu që në këtë lloj kuptimi, duke mbajtur në këtë lloj regjimi, natyrisht ai i shuan ato zëra të cilët mundohen të dalin, siç edhe kemi parë konkretisht që ka ndodhur edhe tani në këtë proces që zgjedhor që po mundohen që po futen dhe që natyrisht ne dim tashmë produktin se produkti është i parafabrikuar në këtë. Kështu që praktikisht natyrisht që protesta i shërben në këtë drejtim, por Berisha duke qenë politikan i vjetër, absolutisht një politikan me aftësi të jashtëzakonshme, sepse përndryshe nuk do mbijetonte në kaq vite në këtë terren që është shumë i vështirë politik në Shqipëri, dhe kush është aty nuk është rastësisht, dhe në këtë mënyrë edhe zoti Berisha nuk është rastësisht aty ku është, natyrisht që është ai që bën edhe motin e mirë edhe motin e keq. Domethënë, është ai i cili kteja thot kemi luftë dhe është ai që pastaj bën marrëveshjet në tavolina. Pyetja mbetet gjithmonë, cilat janë marrëveshjet që do zoti Berisha tani dhe cila është ambicia e zotit Berisha në këtë moment që jemi. Domethënë, është ambicia e tij për të kthyer në 2029 si kryeminist i vendit? Nuk e besoj. Është ambicia e tij
për të Po përse jo, ka ndodhur 2 herë, pse mos ndodhi e treta? Po është ka shumë si thua po bëjnë avokatin e djallit. Po kjo ka ndodhur edhe në 97-ën dhe pas 8 vitesh në 97-ën Berisha ishte dhe ishte situatë më e vështirë se kjo. Në 97-ën Berisha ishte 53 vjeç. Në 2005-ën ishte 61 vjeç. Sot është 82 vjeç po bën dhe në 2029-ën kur janë 2029-ën që janë zgjedhjet parlamentare do të jetë 85 vjeç. 85 vjeç me gjithë respektin për zotin Berisha, po nuk më duket, domethënë, pra edhe koha është disavantazh nga njëra anë. Shtoj kësaj edhe le të themi të gjitha disavantazhet e tjera që zoti Berisha aktualisht i ka, që kanë të bëjnë edhe në pozicionin e tij në marrëdhënie me ndërkombëtarët, që duket sikur ka një lloj zbutje të terrenit, por letrat janë atje dhe firmat e hedhura vazhdojnë. Me që jemi të ndërkombëtarët, një ngacmim të vogël, po qarkullon shumë, besoj dhe ti e di, një informacion jo zyrtar që në Partinë Demokratike po bën gati për fest. Gati fishek zjarret, java që vjen do jetë javë vendimtare, hiqet non grata e zotit Berisha, po e them unë, informacion jo i konfirmuar, për gjithë ata që na dëgjojnë, dhe hiqet dhe për zotin Vangjush Dako. Mund të ndodhi kjo dhe mund të jetë një fitore ose si do ta interpretojë ti nëse do ndodhte një gjë e tillë. Është një informacion që ndër të paktat raste flitet që është serioz, nuk po them zyrtar, se nuk është. Të them drejtën, unë se kisha dëgjuar këtë informacion dhe unë domethënë gjërat edhe mund të ndodhin kështu siç thua ti, që aty ti hiqet non grata nga Shtetet e Bashkuara. Është më serioz si informacion. Jo zyrtar, që kuptoj e theksoj pra. Që thua ti, po ka një problem shumë të madh që zoti Berisha mund t'i hiqet non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po besoj që në Shqipëri non gratën, domethënë Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishin me vonesë për non gratën e Berishës të krahasim me non gratën që ai kishte në opinionin publik. Pa non grata Berisha ishte vetëm tek ky hardcore i Partisë Demokratike, pastaj në pjesën më të gjerë unë besoj që ai ishte non grata në ambientin publik të shqiptarëve. Kështu që në këtë lloj kuptimi do të ishte një gjë patjetër që do t'i jepte zëmër të vetëve në Partinë Demokratike, po nuk besoj se do t'i ndronte mendjen shumë nga atyre, dhe nuk po flas tani për ata që kanë qenë kundërshtar gjithmonë zotit Berisha, por edhe për ata që duke qenë brenda Partisë Demokratike e kanë parë tashmë zotin Berisha jo më si një le të themi vlerë të shtuar të partisë, por si një barë dhe si një person i cili po e çon në kundër produktive udhëheqjen e Partisë Demokratike. Kështu që non grata e hequr e Berishës dhe e Vangjush Dakos, domethënë çfarë ndodh? Vangjush Dako po i hoq non grata, kthehet prap tani në Vangjush Dako ka problemet e tij. Jo, e ka mbyllur me bashkinë, se 3 mandate janë ato. Domethënë në këtë lloj kuptimi duket sikur heqja e non gratës është ta lëmë të qetë në pensionin e tij. Ideja është për të bërë një lloj balanse politike. Më duket më shumë një lloj kompromisi për t'ia bërë më të butë të rreqen, sepse meqense u aktivizua kur vu non gratën, atëherë po ja heqim non gratën me idenë që ky do shkojë në shtëpi. Aktivizohet. Po. Për ta mbyllur diskutimin me PD-n, përse u largua, nuk u vetë përjashtua, që të kuptohemi, se është një term që nuk ekziston, nuk kam përshtypjen edhe në fjalor, po ta kërkosh vetë përjashtim nuk ka. Përse e larguan Ervin Saljanin nga ambicia e tij për të garuar sipas teje? Tani po bëjmë, kjo nuk është dietrologji, po është futurologji, duke marrë për bazë këtë të non gratës që the ti. Dhe këtu pastaj mund fillojmë dhe të shikojmë të zbërthejmë disa gjëra, në qoftë se gjithmonë kjo është e vërtetë, po gjithsesi ka disa variabla kur vjen puna tek politika. Unë e kam lexuar që më përpara të tillë historinë, që zoti Berisha do një le të themi një zgjedhje të qetë si kryetar i partisë pa rihapur probleme të brendshme. Çfarë do ndodhte po të ishte Saljani ai i cili do të ishte në garë me zotin Berisha? Ditën e zgjedhjeve, me shumë mundësi, zoti Saljani do thoshte më vodhën këtu, ka parregullsi atje, ja ku janë procesi do ishte listat, pra do shkatroi gjithë procesi. I atakueshëm komplet. Do ishte i atakueshëm i gjithë procesi. Kështu që në këtë lloj kuptimi do i krijonte një problem të ri
të brendshëm zotit Berisha dhe njerëzve, sepse natyrisht një Saliani i cili futet në garë në këtë rrugë që ka zgjedhur ka problem po të vogël minor. Po patjetër, domethënë sepse ai thotë me procedura ky nuk e meriton, është i vetë përjashtuar, kjo tjetra nuk e meriton sepse tani është qesharake, ai tjetri aty nuk e meriton sepse nuk ka atë kontribut, nuk ka atë staturë që duhet të ketë për të qenë kryetari i partisë etj, kështu që del i vetmi personazh i cili është kryetar dhe do të jetë kryetari i Partisë Demokratike është zoti Berisha. Dhe në momentin që zoti Berisha fiton postin e kryetarit, kemi një tjetër proces të rëndësishëm që është brenda Partisë Demokratike, që është Këshilli Kombëtar, domethënë mbledhja e kuvendit për të zgjedhur qeverisja 2026-2030 e PD-s. Dhe aty unë besoj që do të ketë akomodime të rrymave dhe grupeve të ndryshme që ekzistojnë. Do ketë thua? Apo do jetë një kalcifikim i kraut radikal? Jo Saliani. Jo, po them, e përjashtojmë, iku, nuk është. Do të ketë akomodime të atyre personazheve të cilët janë duke dalë tashmë në Partinë Demokratike dhe kanë parasysh një hapje të re të vogël, po. Patjetër, pra, do të ketë një lloj hapje për të krijuar një imazh tjetër të Partisë Demokratike, të paktën tek rrethet e dyta dhe të treta të kësaj partie, dhe natyrisht për ta bërë gati këtë parti për një hapje më të madhe që janë hapjet në koalicione dhe pastaj për të nxjerrë një kandidaturë kryeministri për 2029. Gjithmonë tek ajo tërheqje e butë e zotit Berisha, duke mbajtur kontrollin e asaj që ne tashmë e kemi pranuar që është partia e tij dhe aq më tepër tani është bërë partia e tij familjare. Pra ai do të ruaj këtë lloj kontrolli edhe kur të mos jetë vetë. Kupola ndryshon diçka apo është do jetë e njëjtë? Thjesht jetë rreth i dytë i tretë ndryshon. Po te rreth i dytë i tretë ndoshta do vendosen të tjera balanca, ndoshta do ta heqë atë këmishën e ekur të njerëzve që e rrethojnë tani dhe që janë aty që e markojnë gjithkohës nga afër. Jemi në pjesën tjetër të diskutimit për Partinë Socialiste. Duhet më japësh një koment, Elisa Spiropali ka trazuar ujë atë, nuk duhet më huar ky fakt, edhe pse ajo nuk ka dalë publikisht me zë dhe me figurë, me rrjetet e saj sociale. Ku i ka trazuar brenda partisë apo në opinion publik? Dhe brenda dhe në opinion publik ka diçka sikur po zihen. Si e shikon Alban? Brenda partisë nuk besoj se në opinion po zihen shumë, po patjetër, sepse opinioni është i etur për të ditur se edhe mësuar me një lloj qetësie absolute. Domethënë deri tani kemi pasur, PS-ja ishte bërë si ato polifonit labe. Po ku ka një zë kryesor që ja merr, ka një që ja kthen dhe ka iso nga mbrapa. Kupton? Po ama dihet kush është zëri kryesor dhe ai komandon gjithë këngën. Kështu që ndoshta njerëzit kanë edhe presin të ketë më shumë kakofoni brenda asaj partie, të ketë pak kurioziteti, divergjenca etj. Dhe disa çështje që shtron zonja Spiropali, madje mund të jenë dhe të vonuara në atë që i shtron zonja Spiropali. Po zonja Spiropali ka një handicap për mendimin tim, që është një person i cili si shumë të tjerë tashmë që janë brenda Partisë Demokratike, ka ardhur aty, brenda Partisë Socialiste, ka ardhur aty prej Edi Ramës, kupton? Dhe ka qenë njeriu më luajal për hitës së vërtetës. Është zbulimi i tij se ka qenë me grupin e mjaftit. Jo them në PS ishte një është grupi i mjaftit i ardhur aty, i kooptuar në parti dhe natyrisht me kalimin e kohës ajo u ngjit gjithmonë më afër kryetarit. Dhe normalisht atë duetin Skënderbeu dhe Mamica nuk besoj se ja harrojnë kollaj zonjës Spiropali. Kjo është e vërtetë. Kjo është e para. E dyta pastaj është që zonja Spiropali nuk është se ka krijuar brenda partisë një grup të saj, nuk po them tani grup i cili është i lidhur me interesa, po grupi që mendon njësoj si Spiropali, dhe që me lehtësi mund bashkohen tek Spiropali për të krijuar një rrym brenda Partisë Socialiste. Nuk e ka pasur këtë dhe nuk e ka këtë lloj aftësie. Ndoshta do duhet ta testoj veten në vazhdim se çfarë do bëj brenda Partisë Socialiste, po unë nuk e shikoj si një personazh i cili po e trondit shumë Partinë Socialiste nga brenda. Më interesant dhe më entuziast me ato çfarë mund t'i quaj unë indikacionet mia personale dhe sa e njoh unë Partinë Socialiste, më entuziast baza e Partisë Socialiste dhe njerëz në Partinë Socialiste kanë qenë për Erion Braçën, i cili shpalli kandidaturën,
i cili ka një koherencë dhe një logjik kritike që nuk duket e çuditshme kur vjen prej tij. E ka prej kohësh, e ka pasur në mënyrë konstante këtë, pavarësisht se dhe Braçe në vetvete nuk është një personazh i cili ka krijuar grupe dhe është bërë një lloj lideri, po themi, një fraksioni brenda partisë. Nuk e ka pasur këtë dhe nuk e ka. Pra nuk dihet ka njerëz që ka promovuar ose ka njerëz që ka pjesë e klanit, po quhen. Në këtë lloj kuptimi janë dy personazhe që kanë folur dhe gjithmonë ata që flasin dalin kundër rrymës, bëhen interesant, por duhet të shikojmë se si proceson kjo, domethënë. Jemi në prag të një lëvizje për të ndryshuar PS-n nga brenda apo jo? Jo. Domethënë është një disidencë më shumë me nota pakënaqësie. Brenda Partisë Socialiste ne të dy kemi kontakte, kemi diskutuar me të ndryshëm edhe me antar të grupit parlamentar, edhe në forume të larta të Partisë Socialiste, po na ngjajnë gjithmonë më tepër këto dy parti. Nuk ndryshon shumë. Domethënë ti e ndjen pakënaqësinë dhe kur flet me njerëz, me ata. Është pakënaqësi punësimi Alban apo është pakënaqësi ideologjike? Shiko, pakënaqësi vlerësimi. Shiko, këto bëhen bashkë pastaj, kupton, sepse barra e madhe e pushtetit, kaq kohë që ata janë aty, fundit edhe kjo lloj si thush pakënaqësie në rritje e opinionit publik, i cili për hir të vërtetës nuk po gjen një kanal tjetër ku të vej dhe të, si thuaç, të zbrazet dhe ta gjejë si mekanizëm për ta larguar Partinë Socialiste nga qeverisja. Por ama ajo është aty kjo lloj pakënaqësie në zgjerim e opinionit publik. Për arsye nga më të ndryshme, thjesht edhe vetëm nga lodhja e 13 viteve apo 14 sa ju bën Partia Socialiste në pushtet tani. Pra, në këtë lloj kuptimi ti e ndjen, le të themi, një lloj pakënaqësie të këtyre eksponentëve të partisë, edhe ndaj kryetarit, edhe ndaj kryeministrit, që është i njëjti, por po e them edhe në kuadër të partisë edhe në kuadër të qeverisjes, sepse natyrisht ka gjëra që nuk shkojnë mirë brenda partisë, po ka gjëra që nuk shkojnë mirë brenda qeverisjes, prandaj ndava kryetari dhe kryeministri. Pra, është kjo lloj pakënaqësie. Por në fund të ditës, të gjithë këta e dinë që deri në 2029-ën, vetëm nëse Rama vendos të iki, domethënë, por edhe në 2029-ën Rama do të jetë në krye të Partisë Socialiste dhe Rama është i vetmi, si thuaç, i vetmi kal i cili mund ta çojë atë partinë në një fitore në këto momente që jemi. Dhe rreziku që në momentin që ai largohet dhe lë fushën bosh, të krijohet një lloj kaosi brenda PS-s, siç u krijua brenda Partisë Demokratike, është i madh. Kështu që socialistët janë, në përgjithësi janë, unë e kam thënë dhe herë tjetër, janë me parimin vdiq mbreti e rroft mbreti. E pam këtë kur u ndruan Fatos Nano dhe erdhi Edi Rama kryeministër, janë në përgjithësi njerëz që e mendojnë më shumë partinë se sa kryetarin, por ama kryetarin e duan për sa kohë është i fortë dhe është fitues. Kështu që të gjitha pakënaqësitë ti e ke parë se si rigrupohet partia sa herë afrohet një moment tjetër elektoral. Do shpërthej, jo në moment pushteti. Alban, pika fundi që dua ta diskutoj me ty, drejtësia, SPAK-u, duket sikur ka një lloj qetësie, apo nuk e shikon kështu? Jo, unë nuk besoj që janë, shikon, ne u mësuam me spektakle në SPAK. Kjo është e vërtet. Kjo është që dilin në publik. Ne u mësuam që të thoshim këtë të premte, do për çdo të premte ne prisnim nga një lajm nga SPAK-u se nuk e di pse ndodhin gjithmonë në fundjavë. Po ka kaluar një vit e gjysmë, një vit e pak muaj nga arrestimi i zotit Velia, një vit e gjysmë nga arrestimi i zotit Meta. Lajmi i fundit ishte zonja Balluku, e cila natyrisht është në proceset e saja gjyqësore dhe ne i kemi ndjekur të gjitha këto, kështu që SPAK-u, ne kemi lajme nga SPAK-u, kemi goditje përsa i përket krimit organizuar, përsa i përket por te politika sensacioni është politika. Te politika është më mirë themun që nuk ka spektakël, sepse spektakli për të kënaqur turmat në etjen e tyre dhe legjitime, sepse arroganca e pushtetit natyrisht që nuk ka mënyrë tjetër se si t'i kënaqësh turmat përveç se duke i prerë kokën atij që ka qenë arrogant, kupton? Por nga ana tjetër
jo gjithmonë kënaqja e turmave është drejtësi. Pra, kemi një proces i cili duhet jetë i drejtë ligjor dhe kemi një spektakël që turmat të duartrokasin sa mirë etj. Besoj dhe kjo u paralajmërua me ardhjen e kreut të ri të SPAK-ut, që do të jetë një periudhë, domethënë, ku më pak spektakël, më shumë punë në këtë drejtim, dhe ç'është më e rëndësishme Arbër, se ne publikisht themi që ky është i korruptuar, ai është i korruptuar, ky ka bërë këtë, ai ka bërë atë etj. Perceptim, gjithmonë ky është perceptim. Ne mund të kemi të vërteta të mëdha aty brenda tek ato që themi, sepse janë gjëra të cilat po drejtësia është me sy mbyllur. Drejtësia po nuk i preku faktet me dorë, nuk dënon dot asnjërin dhe as tjetrin. Dhe ky është problemi i madh. Domethënë, atë që ti e beson publikisht që është i korruptuar, që meriton të paguaj për dëmet që i ka bërë shoqërisë, ti duhet ta faktosh deri në fund përtej çdo dyshimi që ai është i tillë dhe pastaj ta dënosh apo jo. Këto faktime deri në fund dhe prova përtej çdo dyshimi dhe gjyqje të përfunduara ne nuk po i shikojmë akoma. Dhe frika më e madhe është që mund të jenë çështje të dobta, të cilat nesër pas nesër mund të përfundojnë me shfaqsim dhe me një humbje, po them unë, të shansit për të ndëshkuar vërtet ashtu siç duhet ligjërisht atë që ishte i paprekshëm në këtë vend. Dhe për ta mbyllur, e arriti SPAK-u majën, pikën kulminant dhe tani fillon rënja në nivelin e arrestimeve, apo kjo është një rrugtim janë ende në maj, pra në gjuhetinë e tyre. Ne bijem në kurthin e të folurit me gjuhën e spektaklit, kur është piku dhe kur fillon rënja e sezonit. Domethënë, ndërkohë që për mua unë duhet besoj që drejtësia nuk ka sezon. Drejtësia vepron gjithkohës dhe kështu duhet të jetë normalisht, përndryshe kjo reformë me harxuar 10 vjet kot për të bërë një xhiro bosh dhe pastaj për të rikthyer gjërat në ato raporte se si kanë qenë më përpara, kështu që në këtë lloj kuptimi nuk dua të shikoj pik të veprimtarisë së SPAK-ut. Është e rëndësishme që ai të jetë konsistent edhe të jetë aty gjithkohës për të, domethënë, edhe unë jam dakord, por është strukturë e posaçme. Pikërisht atë po thosha. Pra, edhe kur të mbaroj afati, sepse gjithë ideja është që neve po godasim dhe i dham fuqit posaçme, një strukture të posaçme, në një kohë kur ndëshkimi në Shqipëri ishte i pamendueshëm. Dhe do të vijë një moment që prokuroria do të veprojë, drejtësia do të veprojë, pavarësisht është SPAK-u apo nuk është SPAK-u. Kur të arrim këtu ne do kuptojmë që kemi pasur apo vepron drejtësia dhe a kemi drejtësi në këtë vend apo jo. Pra kur ajo të jetë normalitet. Mua më pëlqen një gjë në fakt, që dhe e kam thënë që kur zoti Rama filloi kritikat e tij me zë të lartë ndaj SPAK-ut. Unë besoj që ishte anormale situata kur gjithë Partia Socialiste dhe majoranca duartrokisnin SPAK-un dhe thoshin bravo i qoftë. Këta janë heronjtë tanë etj. Është dhe një tezë ime. Ndërkohë që normaliteti është pikërisht ky. Ata janë në konflikt interesi, janë në konflikt me këtë organ. Herë mund të ketë të drejtë organi i akuzës, herë mund të ketë drejtë edhe politikani, se këto janë gjëra që ndodhin, nuk është. Ama kur janë në konflikt është në rregull situata. Dhe kur të dyja palët veprojnë në liri të plot brenda kufive të tyre për të zhvilluar aktivitetin e tyre. Këtu jemi në normalitet. Edhe kritikat e ne kemi dëgjuar në Shtetet e Bashkuara, në Francë, në Itali, në gjitha vendet e zhvilluara kemi dëgjuar se si ka debate publike midis organeve të akuzës dhe ndonjëherë edhe gjykatave dhe eksponentëve politik. Ky është normaliteti i gjës. Ama jemi në këtë fazë akoma dhe nuk e dim ende se sa do ta mbajnë këllqet SPAK-un dhe po themi gjithë këtë organizim, jo vetëm SPAK-un, se ne merrem me SPAK-un, po e rëndësishme është GKK-ja, patjetër. Dhe sa do ta mbajnë GKK-on këllqet për të bërë atë punë që duhet, edhe kur mos bërtasin më ndërkombëtarët, mos e prekni këtë dhe mos e prekni atë. Edhe në fund të kësaj pjese të parë, Alban, faleminderit shumë, kënaqësi që të kisha. Falenderoj edhe të zhvillojmë këto biseda bashkë. Edhe një herë të uroj shumë suksese. Faleminderit shumë. Kënaqësi Alban. Ndërkohë, pas kësaj bisede të parë, do shkëputemi për pak dhe rikthehemi me pjesën e dytë. Do kemi edhe ish deputetin e Partisë
Demokratike, njeriu që ka trazuar jo pak ujrat edhe në PD, Ervin Saliani. Kthehemi në pjesën e dytë. U rikthyem përsëri në këtë pjesë të dytë, kam kënaqësi të kem ish deputetin e Partisë Demokratike dhe një nga aspirantët për të marrë drejtimin e kësaj force politike, zotin Ervin Saliani. Saliani, faleminderit. Kënaqësi që të kam në këtë premierë të parë të newscastit. Faleminderit, kënaqësi shumë që të kam. Ke trazuar shumë ujëra në Partinë Demokratike, duhet theksuar kjo. Fillimisht, para se të futemi edhe në diskutimet pak më teknike politikisht, si ndihet familja jote në gjithë të betejën, gjithë të sulme, kur shikojnë djalin e tyre i mësuar tashmë, besoj, edhe pas atyre peripecive që kalove me arrestimin, me burgimin e tjerë. Mësuar është, po themi, një fjalë për të thënë, pra unë shpresoj që të jetë kështu, që të jenë mësuar, për shkak se vetë jam mësuar, do të thënë është kur prek disa nivele pa drejtësie dhe po themi amplituda është të caktuara emocionale, por edhe profesionale, bie shumë i përgatitur, po pa diskutim që ka shqetësimet e veta, nuk mund t'i që... Nuk është aq e lehtë, se duket e lehtë nga jashtë. Është një përpjekje që unë bëj në mënyrë të erpaseshme për të shmangur nga kjo, po themi, betejë ime. Kjo është një betejë që është e imja, është e përbotshme në fakt si shqetësim. Po të shikoj fjalimin pas fitores së këtij Peter Magjar në Hungari, po thoshte që tek podcasti parë ku doli për të rrëfyer ndarjen edhe për të denoncuar, po themi, kalbëzimin moral qeverisjes Viktor Orbanit. More thot mamaja në telefon edhe më tha të lutem mos e bëj, pse do të bësh të betejë tjetër, sepse secili mund të zgjedhë ratin e vet në fund, por unë besoj që po bëj një betejë drejt. Një betejë që më takon jo vetëm për shkak të sakrificave që kam bërë për Partinë Demokratike dhe për shoqërinë, në fakt, por edhe për shkak të brezit që i përkas, edhe për shkak të mundësisë ndryshe, po edhe për shkak të qëllimit që mendoj që duhet të ketë dhe duhet ta mbajë brezi i ri të një fryme perëndimore që duhet të ketë Shqipëria dhe të një komunikimi tjetër politik, të një mënyre tjetër të bërit politik, të një ndryshimi të një brezi i cili vjen nga Partia e Punës, nga Partia Komuniste, sillen si tillë dhe po tentojnë ta privatizojnë Shqipërinë. Pra ta privatizojnë jo vetëm ekonomike. Deri diku. Po prandaj po bëj unë këtë betejë. Unë besoj që ka mundësi për të mos e lejuar plotësisht, pra që edhe partitë politike që janë asete publike të kthehen prona private, që edhe institucionet kthehen prona private, kështu me radhë. E kanë arritur tek pjesa ekonomike, kanë arritur. Do dalim dhe atje. Dua pak të kjo ndjesive. Ke humbur miq Saliani në këtë betejë që ke filluar? Politika nuk ka miq, ndoshta ka vetëm interesa që bien dhe ulen, po si është raporti jot me miqt politik, po edhe ata jo politik? Çfarë ka miq që kam konsideruar dhe i konsideroj miq, pa diskutim që i kam ruajtur. Ka një ligjësi që në politik është vështirë që brenda politikës të ruash, po themi, miqësit, për shkak se momente caktuara mund të kesh pa ambicie të njëjta apo përplasje që vijnë për shkak të qëndrimeve të ndryshme etj, por personalisht për të ruajtur miqësit duhen përgjithsisht dy palë, por unë për sa më takon nuk e vëre fare këtë pjesën e qëndrimit politik dhe i kam ruajtur ato miqësi që kanë të ngushta edhe që po themi për mua vlen edhe nga ana ndjesive dhe emocionalisht etj, por në këtë betejë pa diskutim pasaj që ka edhe njerëz që nuk të ndjekin dot. Pra betejat e forta ka shumë njerëz që po themi nuk i prisje që të jenë në betejë edhe janë, sepse betejë i therret kauza, i therret po themi adrenalina e drejta. E kam thënë që kjo nuk është një betejë e lehtë që po bëjmë ne, por është një betejë e drejtë. Është një betejë për një Shqipëri tjetër, për një parti demokratike tjetër, ashtu siç ka zhgënjime nga njerëz që vinë edhe thonë që të bëjmë në kuptim figurativ, bëjmë luftë, duhet patjetër ndryshon, nuk mbahet më etj, dhe jo kur dëgjojnë krismën e parë, po kur dëgjojnë që përplasen këmbët ose e fusin vrapet. Po këto janë pjesë të lojës, po i quajmë në politikë, ajo që është pa imagjinueshme ende që vjen nga Partia e Punës në Shqipëri, që ka mbetur si trashëgimi edhe për shkak të po themi njeriu simbol të Partisë Punës që është në Partinë Demokratike,
Hende, Sali Koltuku, ka një po themi, ka futur një lloj flame politike, po e quaj kështu, që atë që bënte sigurimi i shtetit në të kaluarën, tenton ta bëj ky ndaj kujtdo, po tash tenton të bëj cili të biografi, të shpik, ishte ul me këtë, ante drek me këtë, qëndronte me këtë. Do flasim edhe për drekat. E ke takuar Tauland Ballën me qira fjala. Jo, po ç'pun kam unë. Ngrën drek se kështu tha, ka ngrën ka drekuar me I vetmi që takon Ballën, Ramën, ku dion, cilët do përfaqësues Partisë Socialiste është Sali Berisha, se janë në një regjim, është regjimi Rama Berisha. Pra ky përfiton, dhe rri e mban partinë pa mbështetje, ky tjetri rrin pushtet, pa ç'pun kam unë me ata, se ky po del hapur tani për reformën zgjedhore, po del hapur, për reformën territoriale po dalin të dy palët, po DS dhe po takojnë njerëzit bashkë tonë të bëjmë. Ata po e bëjnë hapur fare ç'a. Nuk kam pas dhe nuk kam se si të kem, se nuk më lidh gjë me Tauland Ballën. E para, e dyta, i duket këtij rëndësishëm. Tauland Balla nuk zgjedh dot për çam duhet mua Tauland Balla, se do ka ngrit këto. Tauland takon këtë për të bërë këtë. I ka mbet këtij nga që nuk e përballon dot, është kaq i dobët politikisht, sa nuk përballon dot Tauland Balla, i duket personazh Tauland Balla. Tauland Balla nuk zgjedh dot problemet e veta me qeverinë. Për çfarë duhet, domethënë? Pra çfarë tregon kjo? So s'kam taku Tauland Ballën, kam taku bandën e Durrësit, bandën e Elbasanit, bandën e Shkodrës, bandën e Dedës, bandën. Po ç'a ka Shqipëria, domethënë, është ky. Gjokën në burg. Por në fakt, për ta thënë kështu, çdo njeri që kam takuar unë deri në nëntor të 2025-s, kur kam nisur lëvizjen për ndryshim, i kam takuar me porosit Sali Berishës dhe për llogaritë Sali Berishës. Dhe po të dalë, po të jetë burr, të dalë përballë dhe të them unë si i kemi takuar, kemi takuar. Mua kur më thot kryetari i partisë tako X-in apo Y-in, unë nuk e di se si kam marrë dëshmi penaliteti, po të gjithë i kam takuar prej Sali Berishës, nëse kam takuar në një personazh që mund të ketë pas probleme mbrapa. Saliani, duhet të të bëj edhe disa pyetje për të marrë edhe anën tjetër të diskutimit. Si ka mundësi zoti Berisha deri para një viti të konsideronte hero, të burgosur politik, me njëherë pasaj të bën armik, pra e ka në 24 orë, e ndryshon në repertorin, e ndryshon fjalorin, dhe si ka mundësi, si ka qenë ai nga afër, pra. Po kjo tregon si shpjegohet ky ndryshim? Kjo tregon një gjë, po themi që është e qartë, që është evidente, që Sali Berishës i intereson vetëm pushteti personal. Pra i intereson vetëm që Partia Demokratike pra të mos jetë sënosh. Po më ta ketë por e ka pronë, mëse unë nuk e them kot. Pra, koncepti i pronësisë do të thotë që ti e përdor, përfiton të mira materiale, mund ta japësh me qera, mund vesh administrator si kanë ndodhur në të kaluarën, po në fund e ka pronë, pra e përdor për llogaritë vet. E shikon si biznes vet, nuk e shikon politikën si ai thotë më hyre këtu të gjuaj me armë. Pra, janë kufi këtu, ç'pun ti te kufiri im. Është me atë mendsi. Dhe nuk ka, po themi, në vende të tjera, se dhe gjykimi i publikut, po ta shikosh ti, thonë po më tha Sali Berisha, po ti pse flet me të njëjtën gjuhë. Do të thënë atje falim, se është kjo shprehja e Shqipërisë që budallaj të hapi rrugë, po jo nuk duhet të japësh rrugë, duhet ta trajtosh, ta kurosh, ta. Po familja e zotit Berisha, Saliani, si është në PD? Ka shumë diskutime, ka legjenda, ka të vërteta. Kam zgjedhur një. Është e pranishme ajo atje? Shikon, kam merr pjesë në vendimarrje? Kam zgjedhur që në këtë betejë, por edhe përgjithsisht në rrugtimin tim politik, të mos flas çfarë di dhe të mos përfshi, po themi, njerëz që në publik nuk janë, kështu që nuk i hy fare atij elementet, por pa diskutim nëse Sali Berisha do të vazhdojë me këtë, po themi, shpifsi të narrativës politike, patjetër do të përgjigjem me fakta. E keni parë që deri tani kanë publikuar vendimin e gjykatës britanike, ku qartësisht përcaktohet Sali Berisha si i lidhur me krimin dhe që e përdor krimin për influencë politike. Kanë përmendur dhe kanë nxjerr dosjen e GKK-s të Spakut për rastin e dosjet e Akshit ku është Gysa Ermal Beqiri, që ky nuk i përmend dot e kështu me radhë. Pra unë do të përgjigjem me fakte, por tek elementet tjerë unë do të përqendrohem dhe do përqendrohem betejën publike tek ato që kanë të bëjnë me ndryshimin e mendësisë dhe jo me po themi me përdorjen e emrave të cilët në fund ditës nuk kanë zgjedhur të jenë publik. Një pyetje direkt,
çfarë synon Ervin Serlani me këtë lëvizje? Të bëhet kryetar apo të largoj Berishën dhe mund bëhet dikush tjetër? Pra, e dua të qartë këtë, se e kam hasur në shumë diskutime që nuk është i qartë, thonë, pra, nuk është i qartë në çfarë do. Po mirë, më shikoj. Si ambicie personale flas. Është që është një shprehje në Shqipëri që të gjithë, domethënë çdo gjë do gjej një bisht. Patjetër. Po çfarë po e bëjmë këtë? Se këta duhet të jenë kushdo që e bën këtë, po tek më përballë këta janë të trash shumë. Po për çfarë bëjmë këtë lëvizje? Domethënë për çfarë marrun kosto, angazhim, përballje, përplasje? Se kjo kur ajo dhe guximi është pjesë e ndërtimit të një personaliteti politik, të një leadershipi. Absolutisht. Si do të bësh? Po ku janë, domethënë do vi dikush tjetër, po si do vinë ata kur ata sot, kur Partia Demokratike kam shumë nevojë thonë vërtetën, cili do që mund mendoj, po rri aty si sklav, Saliu është sklav pronari, këta rrin si sklevrit. Cilët thot Sali Kolltuku për shembull jam ero, unë ero thon këta. Thot ai është bandit thon këta. Po domethënë çfarë vlerë ka se qytetari do që të shikojë tek politikani edhe pjesë e personalitetit vet, sa i fortë është në qendrim të kauzave, si qëndron, si përballet, çfarë qëndrimi ka. Po nëse për një rrogë shitesh, çfarë do thotë pse kjo është quhet me një term tjetër rrugë që s'du ta përdor, po. Ja kam thënë dikujt një miku, po e them prap, njerëz të cilët kanë dalë në treg. Pa njeriu që del në treg, se nuk e kam në kuptim figurativ, se mos ka në një fyerje kështu se secili bën punën vetë bëj çfarë doj, po. Njerëz që dalin në treg si senda, nuk e pse investon as misi, as lodë ashtu. Kur të duhet, bëj ça lekë dhe shko blije. Po pavarësisht saj, pra Serlani është i qartë do të marrë drejtimin e Partisë Demokratike. Shiko, unë po bëj një betejë për të çmontuar s'pari një mendsi. Absolutisht, është një mendsi 36 vjeçare. Bjem dakord me këtë. Dhe pa diskutim që unë betejën e bëj për të drejtuar Partinë Demokratike, se unë për funksionet tjera unë isha, nuk është se ndryshe nga çdo njeri apo çdo personalitet politik, jo vetëm këto kohë, por në përgjithësi që ikën nga partia kur nuk i japin një funksion. Unë isha drejtues politik, isha antar kryesie, pra unë nuk isha kisha po themi ofertë për të bërë numri 2, pra unë nuk kisha një problem, se kanë thënë edhe vetë në publik këtë. Unë nuk e kam problemin për të gjetur një pozicion vetë, kam problemin për të pasur një parti politike, jo, dhe kjo nuk bëhet pa pasur një njeri që e ka mundësinë ndryshe, ka projekte dhe platformë, siç e kam paraqitur, dhe që mund të bërë se e pati një pjesë të programit, e pati të mirë Berisha kur gënjeu orën e parë, kur ishte kundër Lulit, po ndërkohë i bëri të gjitha mbrapsht. Sa do t'i zgjedhë antarët si zgjedhës. Mbaj t'i zgjedhë fare. Dhe kryesorja nuk u fituan zgjedhjes, mbi gjitha. Në këtë kuptim duhet një njeri qëndrueshëm, dhe këtë po tregoj, qëndrueshmëri në betejë dhe nuk është kjo po hym për ta bërë, po për çfarë për bëjon këtë? Se cili është qëllimi? Qëllimi im është një dhe i vetëm, si Partia Demokratike të jetë fituese, si Partia Demokratike të jetë një parti e cila është alternativë reale për ndryshim dhe për cilë rotacionin, se kështu nuk ka asnjë shans siç po duket. Brenda grupit parlamentar, ke mbështetje Serlani, nuk dua me emra, po unë kam komunikim si funksionon, unë kam komunikim të përhershëm, nuk di që të kem, po themi, pra nuk e ndërper urat e komunikimit me po në ura më komunikoj si përditshëm, se ura shumë thuhet, jemi në të njëjtin, po themi në njëjtin anë, s'ka nevojë as për urë. Po si ka mos ky konformimi i deputetëve, nuk i konformimi me zotin Berisha, edhe kur thot gjëra që qartazi nuk qëndrojnë. Po sepse pastaj fillon logjika që janë të lidhur me Cosa Nostrën, kanë pirë një kafe me Al Caponën, kishin këtë lidhje. Tani nëse kanë frikë nga fjala, po tani çfarë të them unë unë di këtë gjë që nuk gjej një njeri, jo vetëm unë, po edhe me çfarë takoj miqë dhe demokratë kështu që në për tryeza, në për tavolina, në për kafenet, mos thotë të njëjtat gjëra që them unë publik. Nuk kam gjetur në një deri më sot që të kundërta. Ke frikë për veten tënde Serlani fizikisht? Kam parë disa lajme që të kanë bërë dhe thirrje kujdes sepse më herët ka patur probleme. Edhe kjo është ndërtuar një në mos është ndërtuar, është ngulit në fakt një perceptim që po themi kjo pjesa e politikës vjetër, përfaqësuar edhe nga Sali Berisha një ndërtap, edhe nga Edi Rama, po meqense jemi në këtë rastin këtu, të bëjnë dëm të gjitha, po themi, llojeve dhe përmasave. Dhe po, e kanë treguar që i bëjnë. Nuk
mos them në një fjalë pa dur, por nuk më ashtu fare mua. S'më bën përshtypje fare këta. Kam parë shumë si ky, e kam provu me atë tjetrin me burgosje, pra kam mbajtur shumë në po themi vite dhe nuk më thon asnjë gjë këto, në kuptimin që të më krijojnë në një ndjesi frike apo vazhdoj dhe ja kam thënë që ndryshe nga cili do personazh tjetër që mund të ketë pasur aty përballë, mua as më shantazhon dot, as më kërcënon dot dhe as nuk më ble dot. Dhe këtë ai e di, prandaj flet budalliqe. Se nuk e del dot me mua me këta. Po ndërkohë Saliani, cili është plani jot i punës? Pra, çfarë synon ti nëse të përjashtuan, Nuk e di zyrtarisht ju lejohet ta bëni një gjë të tillë. Nuk kam asnjë. Çfarë do ndodhi Përjashtimi politik, përjashtimi në politik ka një gjë, të ndodh përjashtimi dhe përjashtohesh vetëm me votën e qytetarëve. Ata të emërojnë, ata të përjashtojnë, po formalisht nuk ka asnjë akt përjashtimi. Është thjesht një po themi një narrativë e Berishës për të mos garuar. Unë kam arrit disa objektive deri tani. Sepse unë e di që kjo është një maraton, nuk është një garë 100 metrash. E dija që kur e nisa vështirësinë e kësaj, kam arrit që të po themi imponoj një gjuhë tjetër në Partinë Demokratike dhe për Partinë Demokratike. Kam arritur ta zhvesh, po themi, dhe ta çmitizoj këtë pjesën që jo, por nuk përballesh dot me Sali Berishën etj, që Sali Berisha gjithkohon ka kërkuar kandidat, po ta mbani mend 36 vite, ka kërkuar kushtyn ngar. Është hera parë në 36 vite që Sali Berisha nuk pranon ngar, dhe këtë e bëra unë. Sali Berisha i tmerruar, lere çfarë thonë, jo po se këtu ka një debati publik, ka një kështu, po jo po Sali Berisha të mund. Po ku e di ti po zotre? Se po të mund, pse nuk bën ngar? Se dhe unë se këto punë të tifozërive, kështu janë, edhe i peskarës thot e mund Tinderin, po dakor, pra Tinderi kampion, pra ky thot të mund, tifozi është tifoz, po hajde vendosim një kulturë demokratike gare. Sali Berisha nuk pranoi garë, dhe ky është po themi një fitore, edhe kur ka disa fitore që vinë pa pas nevojë të marrë pjesë në garë. Kjo është një fitore, pra Sali Berisha nuk u përball me asnjë prej argumenteve. Nuk po jep asnjë platformë apo qëndrim se si do të mund një bilans, bilanci që është kryesor. Por po merret vetëm me mua dhe nuk është po themi po me ty me Lesja Balliun, por demokraci, për një vend që është demokraci, po themi ky është problem, është shkatërruese. Po për këtë Shqipërinë që jemi ne, që do arrijmë që të vendosim disa standarde demokratike, ky është një gur jo i vogël dhe unë do të vazhdoj takimet me demokratët, do të vazhdoj të mbaj qendrimet, do të vazhdoj të mendimin tim. A do krijoj një parti të re, Ervin Saliani? Unë jem në një betejë për të marrë drejtimin e Partisë Demokratike. Kaq, dhe do ta marr me votë. Me proces politik. Do të jem aty dhe do ta marr me votë. Pra, ne jemi paralajmërimi që po bëj unë është ky i sotme, që duhet të ndryshojmë sot, sepse mbas më pak se një vit do të jemi në zgjedhjet lokale dhe unë dua të shmang që Partia Demokratike të shkojë në një katastrofë e cila i sjell pasojë gjithë shoqërisë. Se kur nuk ka alternativë, ka një aktor të vetëm, kem shumë abuzim, kem shumë represion e kështu me radhë. Për kjo është qëllimi im. Saliani të penalizon sepse ka diskutime të ndryshme, ti e di që të ngrihesh nivele të larta, po flas në majën e piramidës së një partie politike, duhet të kesh një lidhje me sistemin e kaluar, ndoshta jo vetë personalisht, po familja, pra janë këto konjunkturat e vjetra që ndoshta të padukshme. Po partia e punës, komunizmi, sistemi, sigurimi etj. Të penalizon kjo gjë, sepse do jesh ndër të paktët outsider, se zoti Berisha ka një rrugtim në periudhën komuniste në sistem. Të penalizon kjo gjë? E shikon apo ka ardhur koha që të ndryshojë? Shiko, Sali Berisha ka një rrugtim tamam. Jo, e ka serioz, nuk diskutohet. Partinë e punës dhe Shqipëria është i vetmi vend në Evropën lindore që nuk ka pasur, po themi, revolucion. Pra ishte një lloj ndryshimi me i butë. Si thot Haveli, të paktën, se e bëjmë edhe këtë diskutimin një ditë, për është e rëndësishme shumë edhe pse nuk do. Zoti Servet Pëllumbi i ndjeri thoshte besonte te Katovica. Po. Pa një njeri që ishte e një të mirë sistemin akademik, është treguar ajo që thoshte që ekziston, ishte reale. Po është projekt, se nuk është tash e them. Edhe po duket, po shihon besoj që
politika në Shqipëri është shumë e vështirë për njerëz që vinë nga jashtë. Dhe kanë provuar shumë, nuk e kanë dalë dot. Pra edhe miq, unë 2013 kur jam bashkuar në opozit në Partinë Demokratike, ne kemi qenë një grup i madh, që u përfshim atëherë si koordinator. Po më kujtohet. Të rinj, njerëz që kishin studiuar jashtë etj. Pa aktor, dekan, rektor, pra kishte njerëz me profile të ishte një grup shumë mirë, me departamente, me i hëngrën gjithë. I vetmi që mbjetova isha unë edhe për shkak të një lloj, po themi, agresiviteti politik për t'u qëndruar, për të krijuar rrjet njerëzish, për të qëndruar me demokratët, për të bërë betejë publike etj. Pra shumë e vështirë që në politikë të vish nga jashtë, por po është një pengesë, sepse lidhjet e sistemit, sidomos njerëzve të partisë punës. Pra po ta shohë shumë betejën e kam pas me një ish komunist si Fatmir Xhafa, tani me një ish komunist si Sali Berisha. Të dy para 2 javësh doli mbrojtje e hapur Sali Berisha. Tha s'ka lidhje me atë të Armand Dilon e Harlesit që u doq pallati etj. Po janë në një pikë ta nuk cedojnë me njëri tjetrin. Dhe po, është vështirësi, por unë besoj që brezi i ri, një brez tjetër që po rritet në Shqipëri, që ka mundësi tjetër që është i shkputur nga këto lidhje, besoj që mund të bëjë ndryshimin. E thash, nuk është një betejë e lehtë. Absolutisht. Seleni, zoti Berisha ka bërë disa dekreta shumë të forta, i ke vajtur në verën e kaluar me një letër që ta ka ofruar gjykata që do firmosje, nuk do ta vras Fatmir Xhafën dhe ti ke kërkuar mendim, pastaj dole. Pra, të gjitha janë trillime apo ka ndonjë bazë në gjithë këto deklarata? Se duket pastaj u zgjua nga gjumi. Se shumë njerëz mendojnë, dhe këtë e kam seriozisht, nuk po flas për veten, por shumë njerëz mendojnë që ka diçka të vërtetë ose nuk besojnë që Berisha mund t'i trillojë të gjitha nga aja të zhëja. Po mirë, e kam thënë, unë e kam vazhduar këtë trillimin e para njerë që ti përgjigj seriozisht, po nëse unë po e zem, nëse dikush, po në këtë rast unë kam plan për të vrarë dikë, pse do vetë t'ia them Berishës që ti marr eksperiencë, se ky ka eksperiencë. Pra për çfarë? Pra se ma thuaj pak ku qëndron kjo? Pastaj si mund të thotë gjykata që a do vrasësh dikë apo jo? Shko te tjetra, se jepet me deklarim që se bëj. Mjafton ti hysh logjikës, s'ka nevojë fare. Pra si mund të qëndroj kjo? Pastaj çfarë punë kam unë me këtë, se ta thash pra më ka ngarkuar një ditë nxorën dragetën apo jo, dhe kishin nxorën edhe me dragetën. Ato s'po nuk po hyj asaj, ajo është komplet thashë them. Këto janë, po më të gjitha thashë them. As thashë them, po ajo është. Pra këto janë një trillim. Këto janë pisliqe më, pisliqe që nxjerr nga goja. Ja po ta them unë që qisoj të them unë tani Sali Berisha kur erdhi në burgun e Fierit, kërkoi që të takonte Dan Hutrën, që është një prej njerëzve më të urryer në Shqipëri. Sepse kërkonte vota. Tani mund t'jesh kaq i pisët, edhe për shkak të moshës, edhe për shkak të pozicioneve që ka mbajtur, edhe për shkak të një lloj që duhet të jetë njeri, edhe në politikë, nëse nuk je njeri, nuk bësh dot, se të vjen si energji gjëja në fund. Ti nuk mund të thuash të dalësh të thuash çdo lloj idiotësie, se ore pse nuk i ka thënë përpara Sali Berisha këto? Prandaj po ta them që të gjitha këto i kthejnë kurrë, se po i kanë bërë për të, se unë për Partinë Demokratike punoj apo jo, që ishte kryetar ky. Ti marrim të gjitha këto të jenë të vërteta, i ka shkuar favor Sali Berishës. Pse nuk fliste ai kur isha aty unë, po fjalë tani. Folën zotërisë, kam qenë aty. Po pjesa, domethënë ai tregon që është i fliqt pak a shumë. Po pjesa që në forume nuk i ngrije asnjëherë diskutimet dhe fakti që i ngritet pikërisht në këtë periudhë kohe dhe këto janë edhe kritika kryesore që ke dhe nga njerëz afër zotit Berisha. Mashtrim sada. Po është pse e bëre tani pra. Për të hequr vëmendje ndaj skandaleve të zonjës Balluku. O zotëri, së pari njerë unë fatmirësisht se e di si funksionon edhe politika edhe me kë kam bëj, kam dalë në publik. Kur ti ngrija unë kur isha në burg. Nga burgu kam bërë letër, ditën që ka dalë lista e kandidatëve për deputet, që kam thënë që ky e Menderosi, po hajtë votojmë Ramën nga që është regjim. Pra ky ka qenë thelbi. Pra ky nuk respektoi as kritere, as merit, as votë etj. Kam dalë nga burgu, mbledhjen e parë që kam bërë, kam thënë, me qenë se ju thoni se unë kam qenë izoluar, po ju thoni që na u vodhën zgjedhjet, ose mos shkoni në parlament fare,
lereni. Ose hajde thërrisni popullin, se një popull që i vide në zjedhe, del edhe proteston apo jo. Nuk e bën, dhe këtë kam dalë e kam thënë në publik, e kam thënë tek mediat jashtë. Kam mbaru mbledhjen e kryesisë, kam dalë jashtë. I kam thënë gjatë gjithë kohës, nuk bëhet me këta drejtues politik. Pra i ke drejtuesit politik dhe një pjesë të njerëzve të cilët nuk kanë lidhje fare me këtë punë. I kam thënë madje edhe element të tjerë se si duhet ndryshoj. Dhe kur më ka ofruar funksion, i kam thënë që kështu siç është Partia Demokratike nuk më vlen. Gjatë gjithë kohës. I kam thënë tjetrën mbledhjen e pararse, para se të vinte kjo, po themi lëvizje. I kam thënë zotëriti, nuk mund të zgjedhësh degët siç po i bën cop degët e Partisë Demokratike tani, sepse ky është koncepti i mandatit. Ti po shkatron konceptin e mandatit tek ata që kanë mandat dhe ndërkohë po shkatron edhe tek vetja, sepse ti po e paralajmëron që do jesh ti kryetar. Se logjika është zgjidhet kryetari i përgjithshëm, pastaj zgjedh ekipin e vet poshtë. Apo dhe fut frym tjetër. Ky i ka zgjedhë, ka bërë gjithë struktura tani me ata që do dhe vazhdon. Si domethënë është po një pjesë aty e këtyre njerëzve që ka afër mund të thonë këto se ata nuk kuptojnë çka kam thënë unë. Ata nuk kuptojnë as ato që japin të thonë, jo me të kuptojnë tjera, por kam qenë gjatë gjithë kohës në kritik, kam diskutuar me këtë zotrin personalisht shumë herë. Duke thënë që nuk funksionon kjo. Çfarë të thoshe në do biseda private? Ai sa mund të thuan? Ke të drejtë. Pra më ka dhënë të drejtë në gjithë shka që i kam thënë. Pra nuk ka forum gruaje, nuk ka merit, nuk ka njerëz që mbledhin vota, mblidh më të votuarit, bëj analizë fitore, bëj këto, ke të drejtë, do ta bëj, ke drejtë ta bëj, prit dhe un kam prit deri te kjo dhe proteston për rastin e Ballukut. Ju e dini që Sali Berisha ditën që u publikua dosja e saj, në mbledhje kryesie, ndodhi kryesinë e Partisë Demokratike dhe nuk tha do bëjmë protesta apo të fliste për dosjen, por tha që do të bëjmë analizën e partisë. Po pse po e bën sot, thash, edhe këtë ja kam thënë mbledhje. Ti ke 6 muaj, sot që doli ky skandali, do ta bësh. Se kjo është, do të thënë, ai thot ato që bën vetë për të tjerët. Partia Socialiste, do të flasim edhe për majorancën, sepse një kritik që ke, që nuk flet për majorancën. Mundet Edi Rama në situatën aktuale, gjithë thonë që nuk mundet, është e pamundur. Po ç'është nuk flet për, shiko, 80% e fjalimit tim në takime është kundër Edi Ramës. Apo po themi prek shqetësimet e qytetarëve në raport me qeverisjen. Kur publikoi dosjen e Akshit, Agasi Ermal Beqiri, është e qeverisë, por problemi është pse është kap dhe opozita, se unë prandaj them janë një, është regjimi Rama Berisha dhe unë po i fut në një këta sepse ku ndahen. Po si nuk merre me Edi Ramën, por nëse vëmendja dhe uria publike është tek Partia Demokratike, se pret ndryshim tek Partia Demokratike. Kjo është e vërtetë. Se ndryshimi pritet vi nga PD-ja, ç'a diskutimi ka? Si që nga kjo, ku janë këta të mençurit që thonë që nuk merresh? Se gjatë gjithë kohës unë kam betejnë me regjimin ku përfshi dhe Saliun si kam balet të Edi Ramës. Por me Ramën po, sepse unë këtu ndajem, mund them që Edi Rama mundet, hajde marrim bashkit që ka fituar Partia Demokratike apo zonat që ka fitu tani. O e dini ju që Berisha i urren intelektualet, prit në 30 majt e çfarë ndodh. Ore i ke në Lezhë fitoi ai se nxjerr në asnjë vend. Ka fituar ai në qarku të Kukësit se nxjerr në asnjë vend. Ka fituar Piroli në Kurbin, që ka hyrë edhe me votë hapur, por edhe ka fituar si zonë nuk e nxjerr në asnjë vend. Ka fitu Fideli në Korç me votë hapur, se nxjerrin në asnjë vend dashmë. Po urren fituesit, më nuk ka lidhje ky me nuk ka lidhje Berisha me këtë. Ai do që çdo zonë që thotë që me Edi Rama nuk fitohet. Edi Rama mban këtë, ky mban Edi Ramën, Edi Rama jep ti në një leje në një përfitim, më janë rregullta. Pra si mos e përmend, këta thonë që mos përmend, kur fiton ky unë i përmend të dy. Siç është. Po Edi Ramën patjetër. Por cilin rast nuk e pata çfarë reagimi të vakët bëri Partia Demokratike për rastin se është tmerr, kjo është dramatike kjo që ndodhi me ata fëmijë të Durrës. Është Durrës po. Reagova unë? Pa aty duhet vërë, nuk është puna për të përfituar, po themi politikisht nga jo. Lere ngjarjen të kaloj, shpreh ngushëllime, po nga ana tjetër, Partia Demokratike duhet dilte me projekt serioz, i kanë publikuar disa. Nuk është vetëm kjo zgjidhje të ndëshkojmë, sepse ç'a ndodh? Rritet marzhi i ndëshkimit i represionit, nga ana tjetër rritet marzhi i korrupsionit. Pra duhet zbatimi i ligjit, duhet
rrugë me standarde, sepse aty ndodhin në rrugë pa standarde, në trotuare pa standarde, në inxhinierë cilët janë pa përgjegjshëm, fusha që kthehen pa pallate. Pra ky është një sistem dhe mjafton nga një ngjarje që është e tmerrshme dhe që e tronditi shoqërinë shqiptare, që Partia Demokratike të kthente një program, nuk është vetëm me këto, ky bandai Edi Ramës, po pra dakord, banditi Edi Ramës si ishte ai, rastisisht që ishte banditi Edi Ramës, ky llumi atje që bëri atë që bëri. Por ndërkohë Partia Demokratike duhet dalë me këtë. Këtë po bëj unë po dalë edhe me propozime. Këta thonë që ç'a të them unë tash ai nga Europë. Ç'a të bëj? Pra ç'a presin këta? Ajo nuk është politikë, dalë një është politikë. Po nuk ka lidhje me politikën pra. Pra, çfarë skandalesh ka pasur, i kam denoncuar. Çfarë problematika ka shoqëria shqiptare, i kam denoncuar. Si ta bëjon, të bëj si razjarët e pallate. Që nga të pak të thonë që përmend atë zotrin atë, se përmenden. Bëhet tuneli, nuk e përmendin bizneset këta. Bëhet kjo e këtyre Malbeqirit, nuk e përmendin këta. Pra këta janë vetëm opozitë selektive. Por të kthyer pak tek zoti Berisha, ka një informacion, të paktën duket në optikën time si është në më seriozët që nuk është zyrtar, javën tjetër hiqet non grata zotit Berisha. Mund të jetë kjo një ndikim i fortë për Partinë Demokratike për të ardhur në pushtet? Mund të jetë një premis? Po problemi i Sali Berishës nuk është... Flitet shumë, besoj ti e ke dëgjuar këtë informacion. Problemi i Sali Berishës sot nuk është non grata. Sepse nuk e pengoj ajo, se këtu ishte Krisla Civitat drejtonte fushatën. Magjistari. Pra edhe magjistari nuk i bëri dot dërman Sali Berishës. Pra është më shumë se sa e që non gratës të kesh Krisla Civitan këtu. Se ishte bashkëdrejtuesi fushatës Donald Trumpit. Pra, po nuk ndryshove vetë. Nuk ka lidhje kjo me... Pa diskutim që është një... Mua më kujtohet kjo shpreha Skënderbeut. Është një pozitiv nëse duhet ta them këtë me Skënderbeun edhe... Vetëm te kjo që mos na ik që është e rëndësishme që ti edhe për shkak të Shqipërisë që është i sankcionuar një ish dhe kryeminist për Britani nuk i ikën, po themi për këtë në Shtetet e Bashkuara. Por elektoralisht në Shqipëri fitohet nëse bind qytetarë shqiptar. Dhe Sali Berisha është e shkuara që nuk i bind qytetarë shqiptar. Është një shprehje Skënderbeut që dua ta ndaj edhe me ty dhe me publikun që i thanë si ka mundësi me kjo shpatë kaq e rëndë edhe po vlerësonin shpatën. Ndërkohë ai ndërhyti tha nuk është shpata, është krahu i tha. Se shpata ka shumë, po krahu është ai që bën diferencën. Saliani, meqenëse po shkojmë drejt fundit, cili do të ishte një mesazh që ti jep demokratëve dhe mbi të gjitha një mesazh të drejtë për drejtë që i jep zotit Berisha. Pra, nëse kemi këtu në dhomë, ti e ke përballët. Çfarë i thua? Po ja kam thënë ose atë që i kam thënë, që mirë është që të triqet dhe të lejë Partinë Demokratike të ringrihet. Çdo gjë përveç kësaj thotë. Pra të triqet. Po ç'do të thotë, s'ka. Këtu o je. Kjo është e gjithë. Këtu o je ose je. Po jo pra, unë po i them tjetrën në fakt. Pra, unë këtë do t'i thosha, po themi si këshill, me qenë si do thotë që kam thënë si këshill miqësore, por politikisht unë do t'i thosha që prano garën, vendosa rregullat, dhe nëse fiton me garë prap, ka 35 vite, i ka listat e zgjedhësve vet, i ka komisionin vet, i ka njerëzit e grupit, po themi, vet për shkak se paguhen nga buxheti i shtetit, pse ke frikë bësh garë zotre? Me qenë se ka dhe këtë përpiqet nga edhe këtë mitin që është i fortë. Si i fortë? Pse zbythesh? Dil ngarë. Zotri, dil ngarë. Qenë se i fortë. Këtë rregull ka demokracia. Ke, ta shohim dhe ta shikosh se sa mbështetje ke. Po demokratëve dhe kolegëve të tu deputet. Për kolegët u kam një secili ka qëndrimin e vet, por unë them që historia do t'i gjykoj, po jo vetëm historia, por edhe shoqëria në një kohë shumë të afërt. Pra kam qenë në një po themi presion të mathun në një moment caktuar kur isha i vetmi në grupin parlamentar, që dhash gjithë argumentet që pse nuk duhet dorëzonin mandatet. Por mbas një viti, po ti dëgjosh ti, Klerë më tani, thonë gjithë që kemi qenë kundër. Mua më kujtohet Partia Demokratike është sjell sigurisht e festa ajo ditë. Po, militantë që dolën në rrugë. Kam bërë një batutë aty një ditë si tani do. Ashtu ishte, kam bërë një batutë me disa kolegë atëherë që ishin aty. Se po firmoseshin këto për lënë mandateve, se unë pavarësisht se isha kundër, duke qenë se ishte vendimare e partie, po ditën që po i merrnim se bëm mbledhja grupit, u diskutu,
kjo, unë isha kundër, u marr vendimin që duhen dorëzuar edhe nxorën këto formularët për të firmos këto dorëzimin. Dhe dorëzimi u bë të nesërmen e marrjes vendimit, kishin ardhur njerëz aty, kishte thërrit njerëz, ishte përgatit, po themi me të gjithë elementet, po festa jashtë, njerëzit që gëzonin në kështu, dhe pash nga kjo balkoni i partisë dhe i thesh të unë tash në gjithë botën kam parë parti që festojnë qoftë edhe kur marrin një mandat, se ke arrit një fitore. Po që festojnë një parti që le të gjithë mandatet që ka fituar, këtu do edhe në një gjë që është përbys fare më shoke, kupton. Dhe vajti si vajti. Nuk dua ta, meqense hapëm këtë të mandateve, ç'mendim ke tani për Lulzim Bashën? Shiko, ka qenë i penguar, pra koha e tregoj që ka qenë i penguar, por ajo që kam pasur unë që jam ndarë me të, jam ndarë tek momenti ku nuk largohej nga partia njësoj siç bën Sali Berisha sot. Pra unë kam qenë me Lulzim Bashën sepse kam menduar që ai është një lider që ka një frym, po themi, dhe një stil perëndimor. Pra jo që të kthej si zotëria në fjalë, pra nuk mund të jetë ajo smundje. Ka pas, po themi, edhe problematike të veta në raport me pra usoll si administrator. Nuk usoll si politikan, edhe si njëri që duhet të ndiqte interesat e demokratëve, por usoll më shumë si administrator që u përpoq të ruante interesat edhe influencën e Sali Berishës edhe në parti edhe në shoqëri. Mirë, në fund të këtij newscasti të parë, episodi i parë, Saliani, faleminderit shumë. I bie që jenë fillim, sepse sa e ke nisë, por në fund të episodit të parë. Episodi i parë gjithmonë. Faleminderit shumë se Saliani që kisha. Kënaqësi shumë. Suksese, edhe ti gjithmonë do ta kesh derën e hapur. Unë pavarësisht më vjen mirë shumë që mund të kem shumë kritika nga njerëz të ndryshëm, por një gjë e them dhe nuk druhem. Mbështes gjithmonë brezin e ri, aq më tepër ku shikoj. Ka edhe një gjë se e shoh. Jo mjafton mosha. Meqense më fund po them edhe një element se ka një kompleksim që i bëhet me agresivitet njerëzve që janë të moderuar dhe që kanë mendim në këtë vend. Zotëri, këtu njerëzit që duhet të jenë të kompleksuar janë njerëzit që nuk kanë tru e para, e dyta njerëzit që flasin me këto, po opozit, si jo më zotëri, opozit po i bëhet qeverisë së Partisë Demokratike. Opoziti e ti që jep qëndrim edhe kundër qeverisë dhe kundër opozitës dhe je njeri i lirë, dhe nuk mund të thuash që po i bën opozit njerëzve që paguhen nga taksat tona për të orientuar dhe për të drejtuar të pak të 500.000 që i ka votuar. Kemi punë me demokratët, kemi punë me këta që shpërdorojnë besimin e demokratëve e para dhe e dyta. Argumentet, këta të përgjigjen me argument, se po të jetë për të thënë për kundër argument, edhe po të jenë, po themi, shumë si ti që janë me etik në debatin publik, se unë nuk e u falë për shembull. Këta janë gjithë paguar lidhur me lidhje nga linja editoriale, po them, që mos them në gjë, nga Partia Demokratike. Mund të japim ta mend tani qëndrime se dhe fakti për ta mbështetur këtë që the ti është që pikërisht ndodhemi këtu në iniciativë tërësisht individuale, personale. Nëse do ishte ndryshe, do ishim diku tjetër. Saliani, faleminderit, kënaqësi. Ndërkohë, faleminderit edhe juve që na ndoqët, na bëni subscribe, jepni komentet tuaja në rrjetet tona sociale, kemi nevojë për mbështetjen tuaj, aq më tepër në këtë fazë dhe do takohemi përsëri së shpejti në episodin tonë të radhës. Deri atëherë, ju uroj gjithëve sa më mbarësi.